أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى. بفامiljen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, shpesh po e përsërisim ndërsa tona se ky din i yni është i kompletuar. Dhe se Allahu xhalla shanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk kanë lënë asgjë që është nevoji i njerëzimit pa e përmendur. Për atë kemi folur shpesh dhe nuk duhet ndalemi në atë pikë. Por nga i kompletim i këtij dini ton është edhe një çështje e cilën neve e kemi ato të përditshme. Nëse jo në veti, e shohim në shoqërinë tonë. Por kryesorja është se Allahu xhalla shanuhu i ka vendosur disa ligje në botë, në këtë tokën tonë, nëpërmjet të cilave neve na sprovon. Nëpërmjet të cilave Allahu xhalla shanuhu zgjedh robërit e tij të mirë. Ligje të cilat kur i shikojmë na duken të dhimbshme, të rama, po prapa atyre fshifet diçka që për njeriu është e mirë. E dim apo nuk e din ajo? E kemi fjalën për sëmundjen. Një ligj të Allahu xhalla shanuhu që na ka lënë sipërfaqen e tokës. Që njerëzit mundohen me të madhe të ikin asaj. Jo se është e keqe për të ikur asaj. Duhet njeriu gjithë sebepet, shkaqet i merr për të ikur smundjes, por prapa këtij ligjit të Allahu xhalla shanuhu, prapa smundjes shifet diçka që neve e dim apo nuk e dim. Por pejgamberi alayhi salatu wassalam susi këtij ummeti na tregon neve për çdo gjë. Na tregon neve edhe për këtë preokupim. Na tregon neve edhe për këtë provë, cilën Allahu xhalla shanuhu ja çon robëve të vet. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon se një njeri i cili nuk shprovohet këtë dynja, duhet ta shikon veten e tij dhe ta shikon imanin e tij sa është në rregull. Nëse njeriu nuk ka sprova në jetë, duhet vepron njëjtë sikurse sahabët shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilët kur nuk u goditë diçka, nuk u smunin vet as në familje, as nuk i dote asgjë, fillonin ta korrigjonin imanin e tyre, fillonin të korrigjonin veprat e tyre. Sepse po smur njeri dhe po goditi kjo sprovë, hyn në atë kategori që pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka quajtur ata njerëz të dashurit e Allahut. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Kur Allahu xhalla shanuhu e don një popull, u çon sprovë atyre. Kur Allahu xhalla shanuhu e don një popull, u çon sprovë atyre. Wallahi la yulqillaha habibahu fi an-nar. Allah e thot pejgamberi alayhi salatu wassalam po mbi kështu, vallahi Allah nuk e xhun robën e tij, të dashnin e tij në zjarr të xhenemit. Por sprovat nga ajo që Allahu xhalla shanuhu na i sjell neve në jetë, dëshiron që ai me neve me ato sprovat na ngrit. Dëshiron që me ato sprova na pastron, sepse s'ka njeri i cili nuk bën, nuk shet në gabime, siç na tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam, kullu bani Adam khata. Çdo njeri është gabimtar. Çdo i biri i Ademit është gabimtar. Prandaj edhe nevojitet që njeriu me gjithçka në jetën e tij të pastrohet nga ato gjunahe, në mënyrë që kur del nesër para Allahu xhalla shanuhu të del i pastër. Po njeriu sado, sa më shumë që shton e imanin e tij, dhe është më i sinqert me Allahun xhalla shanuhu, sprovat janë më të mëdha. E mos shumti, sprovum janë pejgambert. Siç na tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam, thot Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, se e pyeta një ditë pejgamberin
tregon pa babai e tij se ka pyetur pejgamberin alayhi salatu wasalam duke i thënë: "Ejun nasi ashaddu bala'an ya Rasulullah." Si njerëzit që janë mos shumë të sprovuar, ja Rasulullah, po i tregon pejgamberi islam duke i thënë el-anbiya, pejgamberët. Mandej thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Thumma al-amthal fal-amthal." Mandej ata që u afrohen pejgamberëve do thotë në imanin e tyre, në veprat e tyre, pra burrat e mirë. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Fa yubtala ar-rajulu ala hasab dini." Njeriu sprovohet me sa ka fe. فإن كان في دينه صلبا اشتد بلاؤه. Nëse është i fortë në fe, i shtohen sprova. وإن كان في دينه رقة ابتلي على قدر دينه. Dhe nëse është i dopt në dinin e fenë e tij, ai të sprovohet me asa mund ta bën ato. Pra thamë në fillim se më shumë të ata të cilët janë sprovuar janë dashnit e Allahu xhallahu shanuhu, janë pejgamberët. E pejgamberi alayhi salatu wasalam, pejgamberi i fundit, ishte ai i cili Allahu xhallahu shanuhu e sprovoi me lloj sprova të ndryshme, ato i dim neve, pra në Mekë, se çka heki pejgamberi alayhi salatu wasalam nga Kurajshët, por edhe kur shku kthyer, kur hyri në Medinë, sprovat e Allahu xhallahu shanuhu për pejgamberin alayhi salatu wasalam nuk ndalën. Ato sprova ishin të natyrës të ndryshme, po edhe smujet ishin që e goditli shpesh pejgamberin alayhi salatu wasalam, dhe mos shumti, siç tregon Aisha radhiyallahu anha, pejgamberin alayhi salatu wasalam e godit të dhimbja e kokës dhe temperaturat e larta. Thot Aisha radhiyallahu anha: "Ma ra'aytu ahadan ashaddu alayhi al-waj' min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam." Nuk kam parë njeri që të ketë më tepërmi dhimbje të kokës se sa pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dasa tregon Ebi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, thot shkova një ditë hyra te pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur sa ai ankohej, me të kuptim ankohej nga smuja, po jo me fjalë e me xhamime. Dhe posh ashtu tha pejgamberin alayhi salatu wasalam, dhe vendosa dorën time në trupin e tij. Dhe mbi mbulesën që kishte tha e ndjeva nxehtësinë, edhe i thash pejgamberit alayhi salatu wasalam: "Shumë ke të nxehtë." Po i thot pejgamberi alayhi salam: "Inna kadhalika yudha'afu lana al-bala." Neve thot kështu, pra pejgamberve, na shtohen provat, wa yudha'afu lana al-ajr, po na shtohen edhe sevapët. Mandej thash pejgamberit alayhi salatu wasalam: "Cil njerëz janë ata që më shumë ti do sprovohen?" Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Pejgamberët." Mandej kush? Tha pyeta, tha njerëzit e mirë. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Dënjoni për tyre do sprovohet me fukaradhët, saqë nuk do të gjenë trupin e tij vetëm se një tesh, që ajo që mbulon ato." Mandej thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Ashtu do t'i gjesh, po gjendja e tyre do të jetë ndryshe nga ajo që ne shohim. Ajo është se ata gëzohen kur i kapin provat, sikurse kur ju vijnë të mirat." Pra kur i kapin provat, sikurse ashtu që gëzohen kur ju vijnë të mirat. Dhe a thua pse është shqetësia e kësaj, se pejgamberët mundohen kaq shumë, se njerëzit e zgjedhur, se dashit e Allahu xhallahu shanuhu sprovohen kaq shumë. Ajo është sa më shumë njeriu të jetë i fortë në dinin e tij, as më tepër i shtohen edhe belat, i shtohen edhe sprovat. Nërsa pejgamberët janë shkallë, ato gjithë e dim. Nuk janë gjithë ata cilët janë sprovuar njëtë. E kemi Jubin alayhi salam, cilin Allahu xhallahu shanuhu e sprovoi për plot 13-18 vjetë. Sa që nuk ishte mbetur në rrethin e tij, që shkonte ta vizitonte dhe ta shikonte ato vetëm se 3 veta. 2 kushëri dhe gruaja e tij. Dhe gjithë tjerë i largoheshin nga smuja që e kishte goditur ato. Por sabri, durimi i tij, shpresa në Allahun xhallahu shanuhu, gjithmonë e bëri ato që një ditë do të ngrihet dhe nuk i bësh atij më tepër se sa një ditë ta ndryshon gjendjen Allahu xhallahu shanuhu, ta ndryshon gjendjen e tij dhe ta kthen ndryshe se nga ajo që ka qenë, sa që gruaja vetë kur pe afrohet pe pyet se kush je ti, nuk pe njeh nga ai ndryshim që Allahu xhallahu shanuhu e solli brenda ditës. Pra gjithë pejgamberët nuk janë të njëjtë, thot Allahu xhallahu shanuhu: "Hum darajatun 'inda rabbihim." Ata janë shkallë te Zoti i tyre. Mandej thamë se pas pejgamberëve vinë burrat e mirë, njerëzit e mirë. Njerëz të cilët janë përkushtuar dinin e Allahu xhallahu shanuhu. Sa më i fortë që jenë, kur të vijë provat, dije se je mirë me Allahun xhallahu shanuhu. Dhe çka kërkohet nga njeriu, është i përballoj ato me ibadetet në Allahun xhallahu shanuhu dhe duke u kthyer rrugës së Allahut xhallahu shanuhu. Gjithashtu njerëzit
nuk janë të njëjtë shkallë. Allahu xhallahu xhallahu në Kur'an na tregon leysu sawa'a. Pra nuk janë të njëjtë. Na tregon Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë kështu: inna as-salihin yushaddadu alayhim. Pra burrave njerëzve të mirë u vështirësohen punë, pra punë të kësaj dynjaje. Dhe ajo çka tha më herët sahabët kur nuk u goditëshin nga një gjë e tillë, thëshin Allahu xhallahu xhallahu na kalon prej dorë. Pra kur nuk u smueshin dhe nuk ishin ndonjë fatkeqësi ndër goditje, thot Allahu xhallahu xhallahu na kalon dorë. E gjitha kjo është sepse dobit e një njeri kur smuhet, për godet janë të shumta. Edhe pse është si të keqe, pra jashtja e smujës duket e keqe, po brenda pas saj shohin se janë të mirat e mëdha, ato të mira janë çka tregon pejgamberi alayhi salatu wassalam, e para shirja e gjunaheve. Falja e gjunaheve. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: la yamradu mu'minun wala mu'mina wala muslimun wala muslima illa hatta Allahu bihi khati'a. Nuk ka musliman që smuhet apo muslimane vetëm se Allahu xhallahu shanu ati do t'ia fshi një gjuna. La yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yata Allah ta'ala wa ma alayhi khati'a. Vazhdo të sprova ti vi muslimanit dhe muslimanës në trupin e tij, në fëmijët e tij, pasurinë e tij, derisa të kur ta takon Allahu xhallahu shanu nuk i ka mbetur asnjë gjuna. Gjithashtu ajo çka është mos e nevojshme për njeriu kur takon nesër Allahu xhallahu shanu ditën e gjykimit, ajo është i pastër. Shkak i një smuje, shkak i fatkeqësie, shkak i një gjendje që ka qenë ai të mirëushme në këtë dynja. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: yawaddu ahlu al-afiya yawm al-qiyamah hina yu'ta ahlu al-bala'i ath-thawaba law anna juludahum kanat quridat bil maqarid. Dëshirojnë thot njerëzit e shëndosh që nuk janë godit, nuk kanë sprovuar me smujën në këtë botë. Ditën e gjykimit që të jenë prej atyre që janë sprovuar, nga se vapi i madh që e shohin që Allahu xhallahu shanu ju ka dhënën të sëmurve. Thojnë, dhe për dëshirës e tyre është që të ishin sprovuar me krahër të hekët dhe të hishin lëkura atyre nga trupi në mënyrë që të mbrinin shkallën e atyre të cilët kanë qenë të sprovuar në këtë botë. Mandej, tjetra është ngritja e gradës apo shkallëve tek Allahu xhallahu shanu. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: ma min rajulin yusabu bi shay'in fi jasadi fa yatasaddaq bihi illa rafa'ahu Allahu bihi daraja. Nuk ka njeri që goditet trupin e tij me diçka dhe me kalon me sabër, ai do të ngritet te Allahu xhallahu shanu shkallë. Dobi të tjera cilat i kemi neve e që pejgamberi alayhi salatu wassalam kërkon njeri kur goditet këto gjëra të jetë i durueshëm. E pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka veçuar disa smuje të cilat janë të rënda për njerëzit, pa përballueshme, por që sevapin e kanë të madh. Ato smuje janë smundja apo dhimbja e kokës. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: suda'u al-mu'min aw shawkatun yushaquha aw shay'un yudhihi yarfa'uhu Allahu bihi yawm al-qiyamah daraja. Thot dhimbja e kokës apo një gjend, një therr, nëse ka therr musliman, apo diçka e vogël e ka munduar një musliman, atë Allahu xhallahu shanu thot do ta ngrit ditën e gjykimit shkallë dhe do t'ia fal, po ju kafir anhu dhunube dhe ja fal atij gjunahet e tija. Gjithashtu njeriu sprovohet me lloje të ndryshme të smujeve. Edhe për tyre është edhe humbja e pamërit, pra të shikimin. Në këtë pejgamberi alayhi salatu wassalam ka treguar kështu inna Allah ta'ala qal idha ibtalaytu 'abdi bi habibatayhi fa sabara awadahu Allahu awadtuhu minha al-janna. Nëse një njeri thot Allahu xhallahu shanu sprovoj robin tim me humbjen e dy të dashurave të tyje, të tij. Pra ka fjalë pejgamberi sa për dy sytë të tij. Duroj për ato. Thot ati do t'ja zavendësoj në xhenet më të mira se që i ka pasur këtu. Gjithashtu njeriu sprovohet edhe me temperatura pra në trupin e tij, e këtë pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon më së miri se çfarë sevapi ka i cili e godit një gjë e tillë. Kishte shkuar pejgamberi alayhi salatu wassalam në një shtëpi për vizitë, kur hyn aty e shef Sa'id, e cila ishte goditur pra nga temperatura, ishte smur, dhe për thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, çka ke çka po ankohesh. Nuk për shef mirë. I thot pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka për temperatura e mos pas kur bereqet ajo. Kur mos pas bereqet, pra ko flar. I thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, mos e shaj temperaturën, se ajo thot është që i largon gjunahet. Pra i djeg gjunahet. Njëjtë sikurse
kur vendosim hekurin në flak, edhe pastron e flaka pra hekurin. Ashtu pastron gjinat nga trupi njerit për shkak të temperaturës. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon se njeriu mund të goditet edhe me smundje ngjitse, edhe ato fatale, domethënë shkatrimtare që janë vdekje prurse, siç janë murtaja e të tjera. E pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë at-ta'unu shahadatun li kulli muslim. Domethënë murtaja, smundjet ngjitse, është shahidllëk për çdo musliman. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka pyetur sahabët dhe ju ka thënë, ku e dini ju për shahid? I kanë thonë ai që vritet në rrugën e Allahut xhaleshan, ka marrë shpatën dhe vritet në luftë, në betejë. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, jo, ka edhe të tjerë. E ka llogaritur, ka thënë pejgamberi islam, shahidët janë 5. El-mat'un, ai që është goditur me smundje ngjitse dhe ka vdekur prej saj. El-mabtun është ai i cili ka smundje të barkut. Wal-ghalib, ai i cili është i zhytur, pra i mbytur në ujë, dhe gjithashtu ai i cili nëse e ka zonë në ndonjë ndërtesë. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam mesin e shahidëve e ka shënjë edhe atë grua e cila është në levoni, pra pas lindjes së saj, gjatë levonisë vdes. Dhe dobi të tjera të cilat pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka përmendur pa që ato janë të shumta, për shkak të kohës nuk mund t'i përmendim. Dobi të tjera të cilat njeriu i ka në smundje, përveç këtyre që thamë e pastrimi i gjunaheve, është edhe se njeriu kur goditet me smundje, atëherë e di fuqinë e Allahut xhaleshanuhu dhe e shet dobësinë e tij. Sepse njeriu me shëndet të mirë, me shëndet të fortë, nuk i qënë fort mend nga Allahu xhaleshanuhu. I duket gjithçka e dobët dhe i duket gjithçka për ta e lehtë. Por kur ta sheh vetin të dobët ashtu, kujton fuqinë e Allahut xhaleshanuhu. Gjithashtu është sinqeriteti. Pra njeriu në rast të smundjeve mos u t'i kthehet ka në Allahu xhaleshanuhu. Me njerëz si smundet thot pas ka ardhur fundi. Pra është më i sinqert nga Allahu xhaleshanuhu. Andaj edhe Allahu xhaleshanuhu në Kur'an na tregon fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Kur hypen në anije, ndeti u bën sinqert. U kthyn ka Allahu xhaleshanuhu. Me zbritur në tokë, ndryshon më një herë. Do thotë kur është gjendje të vështira, njeriu kthehet ka Allahu xhaleshanuhu. Gjithashtu pra pendimi. Kur njeriu godet diçka, ai pendohet tek Allahu xhaleshanuhu. Wa idha massa al-insana durrun da'a rabbahu muniban ilayh. Dhe kur njeriu në godet ndonjë dëm, kthehet te Allahu xhaleshanuhu duke u lutur atë. Gjithashtu është përkushtimi dhe duaja që njeriu në rast kur goditet ja përkushton Allahu xhaleshanuhu, është më i përkushtueshëm. Thot Allahu xhaleshanuhu Kur'an: "Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahla bil basa'i wa dharra'i la'allahum yadarra'un." Dhe ne thot kur dërguam pejgamber në një fshat, në një vend, i sprovuam familjen, domethënë atë vend aty, me gjëra me smundje dhe të ndryshme. Në mënyrë që ata të përkushtohen më tepër Allahu xhaleshanuhu. Prej dobive tjera është rahmeti, mëshira, sepse njeriu në atë gjendje është më i mëshirshëm. Sepse vetë trupi i dot e bën njeriu që shikon tjerë ndryshe. Jo të shikon me fuqi kur është i shëndosh. Prandaj pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Mëshironi ata që janë në tokë, ju mëshiron ai që është në qiell, pra Allahu xhaleshanuhu. Smundja gjithashtu pengon mburjen, krenarin, mendjemallësinë. Njeriu i dopt nuk ka shkaj thot kur kur gjë. Sa e vetës u lëviz, e lemo t'i bëjt dikuj diçka. Por kur e ka shëndetin e fortë, atëherë shohim se ai çfarë mund të veprojë. Është një sikurse Nemrudi në kohën e Ibrahimit alayhis salam, sikurse Firauni në kohën e Musës alayhis salam. Nemrudi tha: "Ana uhi wa umit", se ke i fortë. Firauni tha: "I ngjalli dhe i vdes ta njerëzit." Kurse Firauni kur e pa veten e vet shëndosh e të fortë, tha: "Ana rabbukumul a'la", unë jam Zoti ju i më i lartë. Por doli ndryshe të dyve. Gjithashtu, neve çka duhet të kemi parasysh është durimi, në gjitha këto raste. Por ndryshe nëse njeriu smuhet dhe fillon ankesat, kërkimat, dhe nuk duron atë gjendje që është, e hub se vapin asaj çka folëm deri më herët. Nuk ka shkallë që ngritet dhe nuk ka gjëna që i fshihet. Por kundrazi, kur qet gojën e tij dhe fillon të ankohet tek njerëzit, pra i humb gjitha ato. Pra duhet neve të dimë shkaqet e sabrit. Pse durojmë?
Pse durojmë? E para është se gjithçka që na godet neve është e shkruar pi Allahu xhel beshan. Kul la yusibana illa ma kataba Allahu lana. Thuaj, nuk na godet neve asgjë vetëm ato që Allahu xhel beshan ka shkruar. Pra kur vjes muja, dije se ti prej caktimit të Allahu xhel beshan, do ta durosh, ma do të shohim se a duhet të shërohemi apo të rrimë në gjendje qysh thamë jetë pra të smur. Duhet ta përballon as muje, gjithmonë duke e bën mend se ka ma keq, ka ma vështirë. Pra një prej asaj çka njeriu duhet ta bëjë mend, gjithmonë shikon më poshtë vetit, do të thonë që ka ma keq se sa ai që është. Dhe gjithçka që na godet neve është për turve tona. Pra mos kujtojmë se këto gjërat që na godisin neve na vijnë kot. Pa kur gjë hiç. Jo. Na vijnë për shkakun i punëve tona që i bëjmë. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Dhe nëse godet ndonjë fatkeqësi, ndonjë gjë e keqe, dhe dini se është ajo fitim i duarve tuaja. Thot Ali radiallahu anhu, ma nazala bala'un illa bi dhanb, wala rufi'a illa bi tawba. Nuk zbret një bela, një sprov, një e keqe, vetëm se për shkak të gjunaheve. Dhe nuk ngritet ajo pa u pendu. Nuk ngritet pa u pendu. Dhe e fundit është, gjithmonë do të kemë parasysh, se nuk kemi letë parët, as të fundit se smumi, sprovohemi, në godet i shka e keqe. Kanë qenë edhe tjertë. Du të kujtojmë pejgambert, se të janë sprovuar, Ejubi a.s. Pejgamberi a.s. Njerëz shumë më të mirë se ne, që janë sprovu, dhe në atë neve e ngushtojmë vetin dhe na bën që të durojmë më tepër në ato çka jemi pra çka gjendemi. Por ajo çka duhet të hekim vërejtjen është të kapë njerëz të tillë cilët kujtojnë se imani i tyre është kompletu. Pra më kulmin e imanit, e ibadeteve, edhe nuk nik më për sprova. Edhe çka bën, kërkon sprovohet Allah, edhe më tepër. Të lut Allahun xhel shanuhu sprova. Gjë e tillë është ndaluar në Islam, sprovat kërkohen. Ne po flasim kur na godisin, kur na vijnë ato. Nuk po flasim për një gjë që ne duhet ta kërkojmë ato, apo duhet shkojmë nga ajo smuhemi. Për shembull, të i pash tesat për mu vesh në dimër, ne rrim, desh, vetëm mos provuar. Ajo është çka njeriu është vola tulku anfusakum ila tahluke. Që sa Allahu xhalla shanu Kur'an mos e hudhni veten e juaj në shkatrim. Por kur të vinë ato, pas gjitha shkaqeve që i ke marrë, je vesh, je kujdes dhe të ka ardhur, atëherë dura. Kjo është çka kërkohet për neve. E pejgamberi alayhi salatu wasallam na ka thënë neve kështu, sallallahu al-afwa wal-afiya. Lutni Allahu xhalla shanu t'ju fal dhe shëndet. T'ju fal dhe shëndet. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khayran min al-afiya. Se s'ka njeri thotë që mas bindjes, mas besimit, hajë më të mirë se sa shëndetin që e ka. Hajë më të mirë se sa shëndetin që e ka. Po flasim për kur na vijnë këshia, se si duhet gjendemi neve, dhe ato këshia që vijnë, duhet ta dimë se janë prej Allahu xhel beshanuhu, janë për na përpastrim për neve, për të na ngritur neve në shkallët tek Allahu xhel beshanuhu. Andaj lutim Allahu xhel beshanuhu na bëj për atyre të cilët i dëgjojnë fjalët dhe ndjekim ato më të mira. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.